Bashkia e Durrësit ka zhvilluar para ditën e sotme një ceremoni solemne në përputhje me protokollin e sigurisë nga COVID-19 me rastin e 76 vjetor të çlirimit të vendit. Kryetaria e Bashkisë së Durrësit Emiliana Sako, prefekti Roland Nasto, kreu I qarkut Alfred Mullaraj, deputetët socialisti dhe veteran kanë bërë omazhe për të rënët dhe kanë vendosur kurora me lule në mauzeleumin e dëshmorëve. Të pranishmit kanë parakaluar përpara pllakave përkujtimore të heronjve dhe dëshmorëve të Durrësit. Durrësi është në qendër të historisë shqiptare të luftës së dytë botërore, sepse ishte pikërisht qyteti nga ku filloi historia e luftës nacional çlirimtare në 7 prill të vitit 1939 dhe ku dëgjuan krismat e para antifashiste në Evropë. Në rezistencën kundër nazifashistëve u bashkuan në mënyrë masive edhe banorët dursak dhe patriotë të ardhur nga çdo anë e vendit. Pikërisht në 7 prill në Durrës ran dëshmorët e parë, siç ishte heroi I popullit Mujo Qinaku dhe bashkëluftëtarë të tij të flijuar në mbrojtje të Trojeve tona. Në këtë atmosferë gjeti Durrësin pushtimin nazist në shtator të vitit 1943. Komanda e konsideroi qytetin si qytet televizies, se ishte kjo pasiguri që e detyroi komandën gjermane të ndërmarrë operacionin e kotuar shëtitje në port. Banorët u detyruan me forcë ta braktisnin qytetin, ndërsa të rinjt u internuan në kampet të përqendrimit. Qyteti dhe via bregdetare u minua, rast unikal ky në historinë e luftës së dytë botërore.